Basë mbledhës Këshillit të Ministrave, një komunikim shkurt lidhur me një vendim sa po miratuar nga Këshilli i Ministrave që ka lidhje me një çështje të cilën ne kemi ndarë publikisht edhe më parë, bëhet fjalë për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për pjesëmarrjen, antarësimin e Shqipërisë në mekanizmin evropian të mbrojtjes civile. Nëse ju kujtohet, para pak javësh kemi bërë firmosjen në publik të marrëveshjes me komisionerin për mbrojtjen civile, zotin Lunarčić. Sot kemi ratifikuar të marrëveshje, por unë gjej momentin për ta theksuar dhe një rëndësin e pjesëmarrjes të Shqipërisë në këtë mekanizëm. Pra është një hap integrus i Shqipërisë në një nga strukturat ka shumë të rëndësishme për mbrojtjen civile. E kemi përdorur edhe më parë të mekanizëm, jo në cilësinë e antarit, por në cilësinë e një përfituesi, le të themi, të solidaritetit të vendeve të Bashkimit Evropian përmes këtij mekanizmi. Tani do të kemi mundësi që jo vetëm në raste emergjenca civile, fatkesi natyrore, të përfitojmë nga solidariteti, nga kontributi i vendeve të tjera të koordinuara nga mekanizmi evropian i mbrojtjes civile, por edhe stafet tona të mbajmë më pranë ndryshimeve edhe avancimit teknologjik, pra të njihemi me teknologjitë e reja, transferojmë dijen nga vendet më të zhvilluara partnerë të këtij mekanizmi drejt vendit tonë, trajnime, kualifikime të vazhdueshme e tjera. Pra, është një ngritje në një nivel tjetër e reagimit të sistemit tonë të emergjencave civile ndaj fatkesive natyrore. Po ta bashkëngjitim edhe me vendimin e mbledhjes së kaluar të miratimit HUAS nga qeveria italiane për 30 milion euro për mbështetjen e gjithë strukturave të nivelit vendor dhe qendror, pjesë e sistemit të emergjencave civile, kuptojmë që ky vit po mbyllet me lajme shumë të mira për mbrojtjen civile në vendin tonë. Duhet ta theksoj edhe një herë që vendi ynë Shqipëria dhe rajoni i Ballkanit Perëndimor, por veçanërisht Shqipëria, klasifikohen si vende me risk të lartë, me ekspozim shumë të lartë ndaj fatkesive natyrore, për fat të keq për gjatë gjithë vitit dhe në çdo stin. Ju e dini që gjatë verës ne përballemi me vatrat shumë të zjarit, tani edhe për shkak të ngrohes globale ato po shtohen gjithnjë dhe më tepër, gjatë dimrit përballemi me përmbytje, me bllokim të aksesit në zona të larta e tjera. Një pajisje e mirë e gjitha strukturave me mjete, me dije, me teknologji dhe me trajnim, dhe natyrisht mbështetur dhe nga ky mekanizëm, pa tjetër që do të na bëjë të jemi me eficient dhe të minimizojmë pasojat e fatkesive natyrore, të cilat nuk i shmangim dot plotësisht. Faleminderit, urdhroni. Ambrozia Meta nga Syri Televizion. Pyetja e parë është sa kanë kushtuar dronët bajraktar. Pyetja e dytë është pak minuta më herët ka hyrë në kryeministri guvernatori i Bankës Genseco dhe në ndritori i Shish Oljan Kanushi. Lidhet kjo vizitë e tyre me sulmin që ka pasur ndaj dy bankave të nivelit të dytë në Shqipëri, ku aktiviteti i tyre dhe është pezulluar për pak kohë, dhe ju si ministër i mbrojtjes keni kërkuar informacion për këtë çështje? Dhe pyetja e tretë, duke shon se zoti Bendo është larguar për të vazhduar studimet, a do jetë Oljan Kanushi shefi i ri i Shish? Faleminderit. Lidhur me dy pyetjet e fundit, mund të them vetëm që ministri i mbrojtjes është pjesë e komitetit të mbrojtjes kibernetike, dhe padyshim që ne jemi, sidomos mbas sulmit të Korikut dhe mbas të shtatorit, sulmit kibernetik, ky komitet e ka intensifikuar punën, kemi hartuar plane dhe programe afat shkurtër, afat mesëm dhe afat gjatë për investime në infrastrukturën e mbrojtjes kibernetike, si dhe masat të tjera soft që quen, që nga programet e edukimit deri në rishikimi i sistemit të shpërblimeve për në punësit e këtyre sektorëve, të cilët tani ndryshe nga pjesa tjetër e administrasë publike, kanë paga më fleksibël edhe shumë konkurruese krahasuar me tregun. E dini që janë shumë kërkuar në treg ekspertët e teknologjive të informacionit, e sidomos të mbrojtjes kibernetike, ndaj qeveria ka miratuar bonuse dhe paga fleksibël lidhur me to. Pa tjetër që ne jemi dhe trajtojmë çdo rast, çdo sulm,
të cilët duhet të thënë janë të përditshme, nuk është se sulme ndodhin shumë rrallë, natyrisht ato që janë më problematike marrin edhe më shumë le të themi vëmendje nga publiku, janë trajtuar të gjitha rastet edhe kohët e fundit, jemi të gjithë të ekspozuar, jo vetëm sistemet publike, qeveritare, por dhe ato private, dhe ky është dhe roli i agjensisë të certifikimit elektronik dhe sigurisë dhe mbrojtjes kibernetike, Accesku-t, që tani ka një drejtor të ri, por për më tepër se sa një drejtor, ka një kuadër të rishikuar, është duke u ristrukturuar, duke forcuar kapacitetin për të mbështetur jo vetëm institucionet publike, por dhe ato private. Deri para pak kohësh, kur flisnim për mbrojtje kibernetike, kishim parasysh infrastrukturën kritike, pra sistemet e komunikimit, sistemet energjetike, spitalet, ujësielcat e tjera. Sot që flasim, mbrojtja kibernetike duhet dhe po shtrihet në të gjitha fushat. Pra do, ne jemi për një mbrojtje të integruar dhe totale, ndaj nuk përjashtohet asnjë operator, që privat apo publik, nga ekspozimin dhe këtyre sulmeve. Ne do të bëjmë punën tonë, naturisht duhet të investohet më tepër edhe nga gjithë operatorët privat për të kuptuar që, duke kuptuar që ky domen tani nuk është një domen i të ardhmes, por është i të sotmes. Lidhur me pyetjen tuaj të përsa i përket takimit të sotëm, unë nuk kam informacion dhe nuk jam këtu për të folur se çfarë ndodh në godinë e kryeministrisë sot, po dal nga mbledhja e qeverisë dhe po bëj transparente vendimarët që lidhen me sektorin që unë përfaqësoj, pra me mbrojtjen e sigurisë, Ministrinë e Mbrojtjes. Lidhur me pyetjen e parë, ne kemi bërë publike, si më thënë, fakti që Shqipëria do të marrë një flotë dronësh. Kemi firmosur kontratën në publik, nuk mund të jap më shumë detajet, duke ruajtur edhe statusin e një dokumenti të klasifikuar ushtarak që kjo kontratë ka. Faleminderit. Ministër, nuk më takon të jap informacion lidhur me një institucion tjetër i cili nuk është drejt për drejt në varësinë e Ministrisë së Mbrojtjes. Ministër, si unë akonomi me televizion ABC, qytetarët sot, më shumë se sa ta dinë se do paguhet akshi, duan dinë, a janë të sigurt e sistemet bankare, a janë të sigurt aparatet tona, dhe a mund të japë Ministria Mbrojtjes të garanci sot dhe një përshkrim sa situata është serioze dhe sa realisht jemi të sulmuar në këtë sistem bankar. Faleminderit. Pavarësisht se Ministria Mbrojtjes nuk është ministria përgjegjëse, por gjithsesi nuk dua të ik fare pyetjes tuaj, sepse unë jam antar i kabinetit qeveritar, edhe për më tepër edhe antar i komitetit për mbrojtjen kibernetike, dhe mund të konfirmoj, mund ta them atë që dihet tashmë botërisht, që nuk ka sigurin 100%. Askush, asnjë institucion, qoftë ky publik apo privat. Garanci edhe mure 100% të sigurta nuk ka. Por mund t'ju them ama që si që thot populli, e keqja nuk vjen vetëm për keq, vjen dhe për mirë. Ne e kemi rritur shumë edhe vigjilencën, por dhe investimin dhe fokusimin në mbrojtjen kibernetike. Kemi komunikim të vazhdueshëm edhe me operatorët privat për t'i ndërgjegjësuar, sepse duhet të thënë që me statistikë më shumë se 90% e sulmeve kibernetike kanë sukses për shkak të mungesës vëmendjes, pra të faktorit njeri. Pra nëse ne jemi më të vëmendshëm, më të trajnuar edhe më të vetëdijshëm për çfarë duhet hapur dhe çfarë nuk duhet hapur në emailet tona private apo të punës, ne arrim të shmangim 90% të sulmeve. Pra jemi në bashkëpunim të ngushtë edhe me partnerët ndërkombëtar, kemi marrë premtime, angazhime nga partnerët tanë strategjik, Shtetet Bashkuara Amerikës, NATO, nëse doni, për mbështetje, qoftë me infrastrukturë, qoftë me ekspertizë, qoftë me ato që quhen tani në të paktën në terminologjinë e NATO-s, grupet e reagimit të shpejtë në rastin e sulmeve kibernetike. Të gjithë janë të sfiduar nga ky domen i ri betejë, do të thoja unë, pra sulmet kibernetike, por ne nuk jemi të vetëm, jemi në mes të një aleance të madhe, që është aleanca më e fuqishme politike dhe ushtarake në botë, NATO. Kemi në krah partner shumë të fortë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët na janë gjendur pranë edhe në sulmin e Korikut dhe të shtatorit, gjë që ka bërë që ai sulm të ishte i pasuksesshëm në kuptimin e qëllimit që kishte për të fshirë të dhënat tona,
dhe padyshim edhe planet e të ardhmes dhe të pra të afat mesme dhe afat gjata do të jenë pjesë e këtij partneriteti, do të mbështeten nga ky partneritet. Nuk është një luftë që fitohet një herë mirë sot e përgjithmonë, është një luftë e vazhdueshme ndaj të cilës duhet jemi vigjilent që nga njerëzit e thjeshtë, bizneset e vogla, bizneset e mëdha dhe padyshim të gjitha rjetet tona qeveritare. Faleminderit.